Shqipëria meriton më shumë se kushdo në rajon hapje negociatave. Ky është konstatimi i Këshillit Gjerman për politikat e jashtme, një think tank i pavarur me shumë influencë në jetën politike gjermane. Ky Këshill publikoi një raport në të cilin vlerësohet se pavarësisht sfidave ende të rëndësishme me të cilat përballet vendi ynë, asnjë shtet tjetër në rajon nuk ka bërë aq shumë sa Shqipëria për të merituar hapjen e negociatave. Sipas këtij raporti, një ndër pikat më të rëndësishme në të cilën ka përparuar Shqipëria është reforma në drejtësi. Duhet të pranojmë se asnjë vend tjetër në rajon nuk ka bërë një përpjekje serioze për të reformuar rëndësisht sistemin e drejtësisë. Ky është një proces i pandalshëm dhe që krijon themelin për sukses në fusha të tjera kyçe, siç është lufta kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Raporti thekson më tej se dhënia një drite jeshile për hapjen e negociatave është shumë e rëndësishme, edhe për vetë interesat e Berlinit zyrtar. Një jo nga Berlini jo vetëm që do të destabilizonte Shqipërinë, por do të kishte një ndikim negativ në të gjithë rajonin e Ballkanit Perëndimor. Dhe kështu do të kundërshtonte interesat e sigurisë së Gjermanisë. Në të kundërt, një po do të ishte një sinjal i qartë se Gjermania dhe Bashkimi Evropian po shpërblejnë përpjekjet e Shqipërisë për të reformuar dhe nëse duhet të kapërcejnë shumë pengesa përpara pranimit. Në këtë drejtim vlerësohet gjithashtu vokacioni i qartë pro perëndimor i vendit tonë që sipas këtij këshilli është shumë i rëndësishëm të shpërblehet për të krijuar një vijë ndarëse nga vendet e Ballkanit që vazhdojnë të flirtojnë me Rusinë, siç ndodh vazhdimisht me Serbinë. Nga ana tjetër, raporti flet me tone kritike mbi kulturën politike në vendin ton, duke sulmuar bojkotet parlamentare dhe protestat e organizuara gjatë javëve të fundit nga opozita. Ajo që mungon është një kulturë politike që njeh kompromiset, jo si një dobësi, por si një nga elementet qendrore të demokracisë. Në të kaluarën, kjo ka zvarritur reformat dhe pengoi funksionimin e institucioneve demokratike. Për shembull, në vitin 2017, PD bojkotoi punën parlamentare për disa muaj, një mekanizëm i përbashkët për debatin politik në Shqipëri. Publikimi i këtij raporti vjen vetëm pak javë përpara se vendet e Bashkimit Evropian të votojnë pas rekomandimit pa kushte të Komisionit Evropian për hapjen e negociatave. Këshilli Gjerman për politikat e jashtme është një strukturë që përfshin mbi 2500 figura të rëndësishme të jetës politike dhe akademike në Gjermani.